të ndaluar dhe të shikues, jemi në mbrëmjen e sotme në Repolitik për të folur pikërisht për këtë vit të 2017, ka mbetur vetëm pak ditë, një vit i ngarkuar politikisht me një dilemë të madhe. Nëse reforma në drejtësi që tashmë po fillon të japë edhe frytet e para të saj, do të arritë të kapi peshqit e mëdhej në vitin 2018. Por do të flasim jo vetëm për reformën në drejtësi, por për njësi për këtë vit politik me avokat Spartak Gjerën, i cili ja gjithë kësaj periudhe ka qenë mjaft aktiv me statusin e tij dhe qëndrimet, dhe një nga qëndrimet e tij më të forta është se e gjithë klasa politike, duke përfshirë katolikët, janë të korruptuar. Ne kemi mundësi që të shtjellojmë gjëra gjatë idetë e avokat Gjerës. Më mbrëmë, mirë se erdhe avokat. Do doja para se të nisim me situatën politike, do doja t'ju pyesja pak për atë çfarë ka qenë vendimi më i fundit që ngjalli mjaft njohon. Dhënia në shtetësisë për Janu Llacosin, ju keni bërë sot një reagim dhe e keni quajtur vendimin e Metës si të një presidenti që nuk e do vendin e tij. Pse, sipas jush, ndërkohë që e gjithë klasa politike në unison e ka përshëndetur vendimin e Metës? Nuk e njohin historinë. Sepse nuk e din çfarë është kisha autokefale. Është një përpjekje shumë e madhe e njerëzve të mbledhës, domos e Fanolit. Do të kemi parasysh një gjë, se të njohësh historinë do të thotë që çfarë lufte ka bër kisha greke kundër gjuhës shqipe. Dhe në funksion të gjuhës shqipe ka vrarë 3 ose 4 edhe priftri të kishës katolike. Ju i dini e më të konë si për mërëndim. Dhe në bazë gjithë kësaj betejet madhe që kishën për gjuhën shqipe në 2 shekuj, të hekish autokefalin e një kishë të cilën Fanoli u vesh prift për autokefalin dhe në gjithë fjalimet e ti e konsideron në bas pavarësis nga vepra më të mëdha, sepse e dinte që çfarë lufte i kanë bërë gjuhës shqipe kisha greke, po dhe Porta e Lartë dhe Osmane. Pse është problemi dhe pse janë bashkuar? Por këta janë të ardhur në këtë zonë dhe janë ngritur kundra autoktonist shqiptarve. Gjetë në rastin që një pjesë e madhe popullësis u islamizohet dhe thanë janë turqë. Dhe po shtuan tokat. Jo që në qamët nga tokat duke i thënë turqë. Ata kanë gjuhën më të vjetër tonë. Gjuha me e vjetër shqipe është qamrishtja. Dhe më thënë gjuha e vjetër, e konservuar, shqiptarë. Ati janë dhe ortodoksët. Ortodoksët kanë frikë të flasin. I kanë terrorizuar në 1 shekull. Sidomos në këto 80 vjetë të fundit. Tani flasin shqipë sot. Janë qliruar. Pra, çështja është që në këto momente, në këte histori që këta nuk e njojnë, që kanë sakrifikuar, janë sakrifikuar jetë të njerëzot më dhejnë në Shqipëri. Te e kështë autokefalin e kishës ortodoksë është njësoj si kur t'ja pësh rrugat të saj që ata i thonë Vorjo e Pirë. Qëfare kanë tezën e Vorjo e Pirit? Keni prarë mëndjen? Jo, jemi në këto kufinë? Po, këto kufinë jemi. Sepse e gjithë skema atyre është që të thonë që shqiptarët janë turqë. Po mirë, po këtu ka ortodoks, shqiptarë? Ska thotë, janë grekë. Ko ka grekë? Në ta vlasin shqipë? Duhet mos flasin shqipë, pra ta. Pra ndaj i kanë pretenduar këto teritore. Kurse nga katolikët ka frikë më të madhe, të merë. Sepse nuk i delë skema ku ka turqë këtu. Ku flitë të turqishë në Shqipëri? Maskarej. Njerës që kanë pushtuar teritoret me këtë devizë dhe tani i mbëjnë një zmetë, po tani janë të dobet. E pare kjo. Dhe në funksion të kësaj, për të rënë shkurt, në funksion të kësaj historie që shqiptare duhet a din mirë, në kjofëse nuk e din, në vajtëm i hoqëm autokefalin. Janu Llacosi e ka dëmtuar autokefalin e kishës. Po, keni një, le themi një përshkrim se kush është Janu Llacosi, ka shumë avokat që mendojnë ky është, le themi, njeriu që ka bërë bamirësi të jashtëzakonshme në Shqipëri, por nga tjetër janë shumë edhe ata që mendojnë që ky personazh ka shumë drithije. Ju si do ta përcaktoni? Unë njoh të unë shoh të mesha, me mesh greqisht. E shoh të stilet e kishave, si janë stilet e kishës ortodokse shqiptare. Shiko katedralen e Korçës, nuk është stili ynë.
ka një kërkonte një forum greke, nuk pati fuqi të bënte gjë, se nuk e mendonin që ishte kaq e fuqishme, ishte do të ishte kaq e fuqishëm nacionalizmi shqiptar në ortodoksi edhe mbas përmbysjes komunizmit në një kohë që këtu po shkonim drejt shpërbërjes. Por ata e morën veten. Shqiptarët ortodoks që këta tentuan ti greqisizojnë e morën veten. Ju shkoni shpesh në Korç, në Gjirokastër, si është situata aty në raport me kishën ortodokse? Po kishën ortodokse natyrisht që shprehje e tyre sepse ajo është kishë. Ne po flasim për autokefalin, jo për kishën. Kisha ekziston, ata vënë përmesha, nuk diskutohet. Por ne po flasim, është autokefale apo s'është autokefale? Atë që bëri Noli, këta nuk ja hoqën dot tërësisht autokefalin, po tentuan t'ja iqnin. Dhe 2 vjetë, 3 vjetë e fundit ose 5 vjetë e fundit, pan që u lodhën, pan që nuk kthej, atëherë e kanë lënë. Por problemi që ndron që pse i duhet një peshkopi grek shtetësia shqiptare? Pse? Kristianizmi është fe universale, nuk është fe nacionale. Po, ju thoni reagim që nuk i duhet një prifti, nuk i duhet një shtetësi e re, kur ai ka një shtetësi të njohur. Atëherë pse e do shtetësi shqiptare? Sepse e gjithë Greqia kaloi gati në ekstaz me vendimarrjen që bëri. Tani a më pyete? Po. Sepse doktrina e autokefalisë dhe ai thuaj statuti vetë nuk e pranon një njeri që nuk është në shtetas ose komësi shqiptare. Po, po ky zotëri ka qëndruar, ka 27 vjetë që është me këtë status, duke e ka drejtuar në regull, pra, sepse duke mos fatur komësin. Po asë njerës ka qënë politika shqiptare e pavarur, politika shqiptare që korruptuar, është paguar nga fqinjët. Unë këtë mendim kam ti, unë e kam shprehur mendimin tim. Një minutë, lutëm. Këta paguar nga fqinjët, atëre për që qështja që ndronë, që asë njërë se kanë gritu shteti, shteti po do në nuk e leonte. Nuk e leonte shteti, sepse kishte prekur autokefalinë. Nuk ka rëndësi që është bërë. E rëndësishme është që pse e do. Po. E do me këtë që të qëndroj vetë atje dhe të mërërë, por nuk e ka dhe pse unë zitua dhe pse e dha meta. Po, pyetja është se pse 5 president nuk e dhanë dhe meta. Tania, a e bëra unë pyetja. Po pra, pse unë zituan dhe pse e dha meta? Unë zituan sepse reforma në drejtësi është reformë për shtetin shqiptar. Do vi flik fluks i pavarur që drejton Shqiprinë dhe që janë me Shqiprinë, nuk janë me fqinjët. Këta nuk janë, këta janë të përkoshëm. Marsi nuk i gjenë ma asë njërin prej tyre. Nuk i uroj që të shkojnë për procese, po që nuk do jenë politik, nuk do jenë. Por do jenë, do ketë fluks e patriotësh. Dhe ata nuk do të lejonin. Dhe kjo shpejt e shpejt i vendosin në të shtetësi shqiptare. Nuk ka rëndësi se qëfar kanë bërë. Këta rëndësi kanë se zhdo bëjnë politikat patriotike pro-shqiptare në pas kësaj. Nuk do të përfilin shumë, mendoj unë, asaj u trëmba i, por me gjitha të presidenti gaboj sepse nuk një historinë. Për ta mbyllur këtë temë. Plus asaj që interesin që ka me fqinjët. Çfarë interesi ka meta po, me fqinjët? Të gjithë këta janë lidhur me fqinjët tani sepse të tërë janë të lidhur me fqinjët. Po të shikosh. Njëri shkon në Stamboll, tjetri shkon në Beograd, një tjetër shkon te Gruevski. Të tërë këta janë të lidhur se i ka trembur reforma në drejtësi, por kot lodhen se nuk kanë shpëtim me fqinjët. Fqinjët janë të drobitur. Nuk ka në një vlerë më në Shqipëri. Pas krizës greke, avokatu duke sikur influenca greke në politikën shqiptare pati një rënje. Kjo lëvizje të regon që është rikëthyre influenca greke në politikën shqiptare? Ja, janë këta individ të caktuar që influencën greke në opinionin shqiptare nuk e bëjnë shqiptarët, e politika shqiptare. Po politika shqiptare tani është e goditur nga forca amerikane. Një dhe Gjermane dy. Qëfar forcë do ketë politika greke në Shqipëri, kur këtu reformë në drejtojnë Washingtoni dhe Berlini, kur ata i kanë 200 miliard euro borgë Berlinit. A më kuptoni se i si e ndërtuar problemet. Shqipëria është favorevole, është në favor. është në sistem në një ngritje të favorshme. Dhe do rivlerësoj teritorin e saj, pa tjetër. Që do të do rivlerësoj, do kërkoj... Do kërkoj bashkim. Në kuptimin
Zotri, bashkimi me Kosovën është çështje kohe. Po. Ne po flasim për gjithë territoritë shqiptarëve këtu do rri vlerësohen. Nuk ka rëndësi ku qëndrojnë, ajo është një çështje që është gjithë koha dhe referendumet. Po. Është problemi që do të jepet gjua ku lejohen, ku janë lejuar shqiptarët në Greqi të flasin. Kisha greke e ka quajtur gjuhën shqipe, gjuhë mallkuar. Ka kish kristiane që mund të veprojë kështu? Ku kanë lidhje me Krishtin këta? S'kan lidhje me Krishtin fare, ku e njohin humanizmin kristian? Pra ju lutem dhe një lutem, të lutem, një minutë, të lutem. Ose unë gutë, dikim. Nuk e duan, nuk janë jashtë doktrinës, vetëm për të ruajtur ato territorë, ata janë shqiptarë. Pra problemi është shumë i sakt dhe shumë i qartë, që fuqitë e mëdha që kanë goditur Shqipërinë, se ato na kanë goditur, pa kush i pyeste këta lapacul, tani janë me shqiptarët. Politika i ktheu te shqiptarët. Interesi i tyre në këtë zonë është me shqiptarët, shqiptarët do rivlerësojnë padrejtësitë që janë bërë, nuk diskutohet. Po mos harroni që gjuha shqipe është gjuhë e vjetër. Po. Këta ku ka gjuhë vjetër? Gjuha e Ballkanit, gjuha shqipe, këta janë gjuhë të ardhura. Gjuha greke s'ka lidhje fare me greqishtën e vjetër, gjuha sa ju nuk e njihni greqishtën e vjetër. Nuk ka lidhje fare kjo greqishtë me greqishtën e vjetër, asnjë gjë. Përkundrazi, emfaza e Greqisë është vjetër është si emfaza e Shqipës, theksi Shqipës. Okay, ashtu, komplet, nuk ka lidhe fare me këta. Pra problemi është që kjo është gjua me vjetër këtu. Sidomos dialekti gegnisht, sidomos gegnisht është me vjetra fare, se rotacizmi, rëja me në, ka 1000 vjetë që është këtër. Po, me gjitha të, do të për të mbyllur këtë qështje, se deklaratë tuaj e avokatë shpesher janë të forta, si që kjo ju thatë për bashkimin e Trojeve. Tu përfshinë dhe Trojet e Çamërisë? Zotri, kur flasë për Troje, flasë për kjithë Trojet e Shqiptarve, që do kenë nuk bashkimet, janë probleme të politikës lartë. Po. Nuk janë probleme luftë trashma. Por ridimensionimi dhe rivlerësimi i gjuhës shqipe, dhe i këthimit të identitetit të shqiptarve, është një qështje e cila po ecën crescendo, po ecën drejt majave. Dhe këta e ndjejnë këta. Po. Por nuk arritën do të asimilonin. Në Greqi nuk u asimiluan do të asar breshët dhe as qamët ortodoks. Po qamët ortodoks frasë njësoj se qamët shqiptarë, me atë gjuhën e vjetër. Gjuhës për shëmu i thonë glu. Po mos harose dhe greqët e vjetër glosa i kanë thënë. Pra problemi që ndronë që janë gjuhë shumë të vjetë, gjuha shqipe, gjuha që hyri, kam thënë në statërinë sot, dursi me këtë gjuhë e priti shumë pjetërin që pungën ata. Dhe duhet keni parasyshin gjë se greqët, jo këta, se këta kanë arë nga Anadolu shumica, po greqët e pakicë që kanë gjelur, pëse tjetër ka ikur, greqët janë autokton si puna jonë, janë kristianizuar 4.5 ose 5 shekuj mbas nesh. Kjo bëjnë pyetje personale. Kjo është historia. Sepse këtu shqiptarët i ka kristianizuar Shën Pali. Shkoni shpejt në Greqi, vizitoni Greqi. Ka zbritur në Durrës, nuk ka zbritur në Pire. Oke, në që se, jo, pyetja personalisht, nësë vizitoni apo jo Greqi. Po e dhe herë pasere, pa problem. Ju kryon kush probleme përsi që të deklaratave të forta? Ku pjesën e të krijojnë probleme, sa problem ka? Në lëvizjen tuaj të lirë, them. Po jam i lirë, sa i kokën fare. Mirë, për ta mbyllur do doja që të për këtë pjesë, besoj e keni ndjekur Ramun kur thotë në parlament un jam nxënës i Nolit dhe Konicës, si ju duket? Është ai realisht nxënës i tyre apo? Po mbaret se çka koncepton me nxënëse. Stilin atë atyre se ka, publicistikën atyre se bën dot, se ky shkruan si janë Veroxha. Një mbi një, Nakos Piroja gjetë, keni parë stilin e Verhojtës ju tha këtyre, frazat një mbi një. Pa e frazat, nuk janë frazat botës akademike, janë frazat janë jashtë botës akademike me një pathos të brëndshëm, që fut fjale, fut fraza një mbi një, nuk ka arsyen. Si ka mundësi tjetër. Do është e referohet batutave që bërën me opozitën. Po që batuta, zesa tani, a më dëgjon mua. Cila batuta, ato janë këtë sem prifti nga Belaja, se zdi të thotë asin gjë, politikare nuk ka batuta, bleq batuta janë, nuk kanë batuta, nuk janë me këshu, nuk janë parabola. Batutat duhet jenë parabola, që jenë forta, po parabola është e vështirë, këta përdojrë. Pra nuk e besoni si nëzënës të Nolit dhe Konicës? Jo, e mund të thotë që është simpatizant të tyre në qëpëse. Jo, nëzënës, jam nëzënës të tyre. Po nga e gjeti nëzënës në cilë në shkollë. Oke, dakord. Mirë, flasim për ato që është, le themi,
thelbi i asaj që presin shqiptarët, reforma në drejtësi. Ju në një status të para disa ditëve sërish të rënditët portalet duke thënë që Amerikanët ose Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë arrestimin e 10 deputetëve, gjithandej, edhe majtës edhe djathtës. Problemi është që... Keni përmendur vetëm një emër, mos gabojit, Monika Kryemallit. S'kam përmend asnjë emër. Problemi është që... Në statusin tuaj, kam përmendur gjithë ata... Nuk kam përmend asnjë emër, por në ato 10 mund t'ja dhe ajo. Problemi që ndron, të lutem dhe njerë. Që të tërë ata të cilët... Akuzën nuk e kam bërë unë njerë, që të kuptohemi, akuzën e kam bërë socialistët. E ka bërë parlamenti, me firmën e kryetarit parlamentit. Jo, nuk jeni në djeni, nuk e kam bërë unë. Si e ka bërë? Ka bërë gjitha të 18-19 sa janë ata, ka shkuar në prokurori padia penale, kalzimi penal. Për 8 të opozitës? Po, pra 8 ose 9 ose 10 nuk ka rëndësi. Unë e di numërin 10, mund tjetë 8 nuk ka rëndësi, shumë numërin ka rëndësi akti. I lutën njerë. Pra, ata kanë bërë denoncimi, si të ka dalë në media. Jo, nuk e dim të... Jo, ka dalë, mëse zjatë më betin, i kontrolojë dhe shikoj që i ka dalë, kanë bërë denoncim, ka bërë denoncim parlamenti. Pra, problemi është që ka shkelu regu, ata tje sovraniteti popullit. Qa i dini parlamentin një, ata që bënë aji Albin Kurti, Albin Kurti një kalama, si mund bënë, mund përshet sovraniteti popullit. A i referoni trazirave të fundit? Po, të janë parlament për flasme. Tha, jo, kujtova se më stafu e lidhe me luzën e korupcionit. Kje më ndjekësur, është e dhjeqa. Da, pa tëre s'ke lezuar statusit tim. Jo, dakord, e kam lezuar statusit tim. Statusit tim thot që është vënë për para provës. Po? Edhe prokurori, është vënë për para sotë më fanë, edhe prokurori e re, edhe Gjafa. Po? Do të qojnë deri në fund problemin e goditjes penale të personave që krijuan aksesin antikushtetus me aspekte të shkeljes të veprave penale në parlament, kjo është pyetja ime. Nuk kam lidhe unë me vetingu në me të, nuk kam lidhe me këto, por ama them që kjo është testi, që në qofë se këta do të rriqen dhe kësaj, nuk mund të dhënohet parlamenti për votimëra, jeni në vete, jeni në vete, që do të votohet të ndaloshti majoransa e shkel ligjin sa erdoj, bën ligja antikushtetus sa erdoj, për ka filtr kushtetus. Ka gjykat kushtetuse e cile e ndalon, po këta nuk e fitonin do të, nuk ka revolt në parlament. Këta nuk e fitonin do të në gjykat kushtetuse dhe banat bëjnë këto sepse duan destabilizim. Sa më shumë të kërkojnë këta destabilizim, aqë ma afer janë goditet penale që drejtojnë naturisht nga ndërkombëtarët. Se nuk mund të lejojnë destabilizim në Shqipëri dhe gjithë këta të inkriminuar. Pra problemi është, pyetja ime, ose më thamë, më sakt është kë, opinioni imi ishte ky, a do të përdorim si test këtë, do të kemi si test këtë, që këta janë të përtaquar deri në fund shkelin e ligjit, ose jo. Qovë Gjafa, sidomos prokuroria e përgjithshme. Ka ngaluar disa ditë në ngjarje si duke. Dhe unë them që do të qojnë deri në fund. Pra që mund të shkoj deri në heqin e mandatet të tyre? Si pas shënjave që shofë unë, kanë ramën kunder që mund të shkoj kjo deri në fund. Pse është rama kunder? Pyet e kur të vikë tu, unë konstatoj që është kunder. Dhe ma mëndja prandaj ka vajtë në Amerikë, ku e presin ata për këto probleme. Pra, qështja është që qëfëzati ke bërë një, i ke rënë me grusht parlamentit, do të presin dorër, ka marë fund. Parlamentin i ka rënë shumë politikan me grusht avokat, po... Kur i ka rënë? Në shumë vite. Kur, këshu? Janë vëdhët e edhin flakësër parlament. Jo, të mua se jo, po ka patur akte... Cila, i vështë i vetin parlament që s'ka grusht, ka në parlament tjerë ka pas grusht. Këtu kishte... A ka pati si pas jush opozitin e skenar... Të gjithë e anë vëndet e votës tret. Ti ke ki, ti pretendon të ish në parlamentin e Europian. Që do ish parlamentin e Europian ti me këta qakej që dalin kundër Amerikës në parlament, ata janë kundër Amerikës atje, për kanë frikore, pse ka që budalaj dhe gazetare e jonë luan rolin e budalajt e përse kuptonë. Që pun kanë ata me ramën mëre? Ata janë qitë gjithë kunder konceptet Amerikan. Bede pak të krefëma në drejtësi. A, më kupton, edhe njerë. Ska gazetari këtu. Që pun ka, është dale mëre? është janë kunder konceptet Amerikan të reformës. Pun ka me ramën, rama rezikohet për vete. Rama ata do. A, digjove se si i tha, atia. A, digjove se si i tha, këti, dhuaja, lalës. Ski që më shmanin, me ty ishëm, hajtë i gjove.
Falenderoj, po, po, të në falenderoj, po, ma, ora, sotri, ora, kuptoj, nuk kanë asgjë nga këta, forca i detyron këta. Tani nuk kanë më kthim mbrapa se sepse ndërkombëtarët dhe politika amerikane deri diku dhe gjermane kanë marrë kushtetutën, nuk kanë ç'bëjnë. Po, janë një pjesë e mirë, një pjesë e mirë sa që bëjnë këta. Po. Vjen si pasojë se këta nuk kanë jurist që t'i mësojnë. Nuk mundet dot të bëjnë dot asnjë gjë. Është marrë kushtetuta. Nuk e kanë konceptin ç'do të thotë kur tjetri ka marrë kushtetutën dhe ti je në B. Dhe ti je, më fal, në Europë, në Këshillin e Evropës. Ti nuk kupton dot që në një anë ke kërkuar negociata për të hyrë në Bashkimin Evropian, në Parlamentin Evropian, dhe ti nuk respekton kushtetutën tënde, është pamundësi absolute. Pra, përderisa e bën atë kushtetutë me 140 vota, nuk ka më asnjë shpresë për korrupsionin shqiptar. Avokat, do doja që të kishim, është një foto që unë e kam nxjerr, janë katër liderët kryesorë të politikës. Ju në fakt i mbeteni tezës që deri në mars do ketë shumë zhvillime në këtë vend. Jeni i mbeteni, vazhdoni të mbeteni kësaj tezës që një pjesë e mirë e këtyre politikanëve nuk do jenë më, si e gjykoni? Nga shenjat që shoh nga jashtë, kuptohet që janë të trembur. Fakti që janë të trembur, do të thotë janë me probleme. Ju lutem edhe një herë. Këta e humbën momentin e politikës. Unë të paktën i ndihmova, dhe ju thash, nuk e destabilizoni dot Shqipërinë. Nuk bëni dot pengesa të reformës. Mos krijoni aksese jashtë normales, sepse jeni akoma në politikë. Politik do të thot ajo që ju thanë amerikanët gjyqtarëve. Ikni se nuk ju prekim. Tani të analizojnë këtë. Se nuk e keni analizuar. Kjo do të thot që unë dua shpejtësi. Fakti që ju më vononi... Pasu e dhe më të rënda për thoni. Jo, fakti që ju më vononi, unë ja o falët të keni bërë. Mjafton të më linë rrugën të i ki treni. Ata u treguan të agurim, sepse besuan Berishën, falë. Besuan Berishën që ato të blokojmë. Nuk blokohet aja. Nuk kuptojnë ata se 60% të tyre nuk janë asjurist. Pa, problemin që ndërën, që në këtë pik gaboj dhe politika, sepse nuk bëri politik. Po të bëndë politik, do kështë e fituar diçka. Këta vetëm bëjnë vetëm pengesa. Do kështë e fituar një lojë amnistie, po? Do kështë e fituar diçka në politik, po dhe reforma do ecte. Tani nuk fiton ma zgjë, pse? Sepse këtu ka ardhë fëbija. Pra nuk është politika amerikane më. Këtu është fëbija, as për vetë Amerikën, jo për politikën amerikane, jo më për këta. Tani është fëbija e cila kërkon drejtsin. Dhe bën vetë gjendjen këtu, sa mund kishën bërë një reformë që do t'i dorëzojnë ato që kanë marrë, nuk i mbajnë dot të tëra, po me dorëzimin e tyre dhe me faktin që ky ka qenë një shteti pa kontrolluar, do kishte lehtësira, sepse do hynte politika në mes me shpejtësinë. Zotri, është interes shumë i madh, këta nuk kuptojnë dot esencën e kësaj kohe. Po as gazetaria nuk e kupton. Është interes shumë i madh amerikan. Deri diku dhe gjerman për Shqipërinë në funksion të Ballkanit Perëndimor. Këtë e shohim nëse shohim deklaratat e ambasadorëve ju lutem edhe një herë, ju lutem. Po problemi është si reagon politika shqiptare. Tani atë po bisedoj. Nuk e din që ka interes të madh. E din se ka ardhur për humanizëm. Nuk ka ardhur për humanizëm. Ka ardhur për interes dhe di që ka përkrahje në 97% të popullit shqiptar. Po. Pra atëherë ti çfarë kërkon? Ti e krejtësisht të krejtësisht njëri i paditur që ke marr me një i shpallur luftë Amerikës me një fishek. Nuk pra, ke në hall avokat se sado që ti paditur. Dio të themi gjë. Intelekti i dobët, halli i madh e pson intelekti. Po. Intelekti i madh dhe halli i madh është barazim. Intelekti i madh dhe halli i vogël nuk ka vlerë fare. Pra, është intelekti i tyre politik që ishte në këtë gjendje mizerabël, sepse po të kishte intelekt të lartë politik, nuk i kishin bërë këto që bënë. Që të marrin të grabisin miliona në një popull dhe lënë popullin në një gjendje të mirë ekonomike. Pse? Sepse nuk dinin, nuk e menduan kur që do vinte një interes i tillë i Europës, që një vend europian i cili aspiron për Europë, bëhet një qendër shumë e madhe e interesit të perëndimit dhe sidomos të Amerikës. Interesi është shumë i madh. Këta janë shumë të vegjël, Amerika është shumë e fortë. Këta nuk kanë asnjë gjë në dorë,
rezistuan kot dhe tani vinë vërdal si fëndyel. Zotin Gjela, ju në fakt keni qenë gjithnjë, nuk keni ndryshuar asnjë pikpamje në raport me Berishën, Metën dhe Bashën në raport me reformën. Ndërkoh, keni patur dyshime për Ramën, por ndërkoh, sot thoni që nuk keni më asnjë dyshim. Edhe Rama si pas jush, po, nuk e do këtë reformë. Është testi. Ku ndryshoj pikpamje? Mendimim, e kam shparë, që në... Qëfar bëri Rama, pra që ju bindi që aji... E kuptova pyetjen. Ju lutem, e kam shpallur që ditën që e konstatova, kur ky bëri marrëveshje me Bashën. 18 maj. Unë e kam goditur në 19 maj. Dhe kam thënë, kanë bërë marrëveshje për bllokuar reformën. Merë e shikoj. Po ai ishte një marrëveshje që hapi rrugë zgjedhjeve, se vendi nuk rrezikon të mos shkonte zgjedhje. Ashtu ju thot Rama ju dhe e pas keni besuar. Jo, dhe faktori ndërkombëtar mbështetin. Ju lutem, cilën marrëveshje, mor zotri? Nuk kishte nevojë për marrëveshje. Marrëveshjen e kishte forca amerikane që i futi brenda dhe u dha letrën. Për çë e bën marrëveshjen? Për letrën? Për ministrat ato i dha ia. I dha Brajnia në tavolinë dhe nuk i pyeti fare dhe nuk i takoj fare. Ju dha letrën dhe iku, ju lutem, mos flisni, mos bëni avokati ignorantësh që bën Rama. Nuk kanë pas nevoj fare për marveshën e tyre. Ky gjeti shkakun për të marrë dhe mendoj se mos kryonin një involv të ri dhe janë krejtësisht aguridh, sepse mendoj ky do marri, unë do marrë një 6-6, ky do me këtë do bëjmë një marveshje, pas taj do luajmë ping-pong e do themi që Rama do thosh më vërtet kam majorancë, për s'kam 71, nuk më laj tjetri, ky tjetri do thosh më le Rama, dhe e sa djenë një mundësi këtë të sfumonin reformë më drejtësi. E ta e kapën asë qanë kokën fare ditën e dytë, më fani, ditën e tretë që u shpallë rezultati, politika amerikane me antë të ndimës sekretarit të shtetit i tha Ramës, nuk ka më, s'kam 71. Dakord jemi, mba mënd. Po kapin e pra, se kjo është politika. Edhe njërës, një minutë, lutëm. Nuk ka më, s'kam 71. Mbyllë këtë loj, ke 71, ne t'i dham. Dakord, mbajta një atje, a i u mërzit shumë që mori 74. A e pe, po pra, si kur i ra bomba, ju prisha jo marveshe, s'kishte marveshe gjë për shqiptarët. Kishte marveshe kundër shqiptarëve, e cila ju dështoj. Ta një problemi është, ky ishte testu dhe unë e kujtë dhe gjithë të tretë. Qofsha i gabuar, po unë nuk gabuj, gabuj shumë pak. Dhe nga ajo periude dhe nga momenti që mori 74 dhe detani, si ka qenë qeverisje Ramës, edhe në funksion të reformës ndërisi? Në funksion të reformës dërësi nuk ka që bëjë se është forcë amerikane, jo, më ka majorancën. To, po, është e majorancën, ju lutëm dhe njëherë. Nuk ka forcë Rama të thotë majorancës vetë, që unë të votoj kundra Amerikës, tani, ose Asaliu nuk ka, e shikoni ku është, a e shikoni se ku është naiviteti provincial i politikës e Berishës? Nuk i bia Amerikës, i bia ambasadorit, se kujtoj se njerëzit të hanë bërë. Bia Amerikës, së t'i bia. Êshtë politika amerikane, jo. Ambasadori përfajsus i shëbash? Po, ju lutëm, e nën kuptohet, i bia ambasadorit. Po, përse që ambasadori vjen luan për qefin e ti, i bia Ramës. Një minut, lutëm. Si në të Ramë i bia? Pra, ka ndodhur shumë gjëra, dhe ata nuk e kanë lënë në Ramën të pavarur, sepse ja po t'u japë një fakt, ja gjazërje se ka kapur. Po. Rruqë është këthyrë nga Amerika. Po. Ka po, i krinë nga zetari, pra problemi të ndërë. Ju lutëm dhe një lemër që një thënë, tani a do më lësh të flasë. Pa roli ka Rruqë tani? Po, ku di unë që a lorë roli ka Rruqë, do më në të flasë. Ok, hiku e o ka që ta jo. Jo, edhe insinuatën avokatës, që edhe në fund insinuatën? Jo, s'ka insinuatën, s'ka insinuatën, unë thash fakt, zotri. Aktori kërësori politikës amerikanë, edhe këtë që thonë këta të lutëm, edhe këtë që thonë këta fakt dhe opinion nga unë e kanë marrë, por nuk e citojnë. Pa unë thash faktin, opinionin zirin e vetë. Por qarë, unë s'ka marrë për opinion, unë të thash një fakt. Në shkofë se s'keni mundësi të analizoni, mos e analizoni, pra problemi është shumë i thjeshtë, që ata nuk e lënë, let hiki ku të dojë, let vej nga të katë ranët, let votoj kundër Trumpit. Bullallëk ishte votimi. Ja, analizojme dhe atë, po, para se të shkojmë publicitet, nga këtë katë, kush është më në halë, avokat? Qofë se mund më thuash një batut qofë se për vitëri. Kam përshtypjen që... Po? Kam përshtypjen që Berisha do të është diçka më i ekspozuar, sepse nuk është vetëm, është me një klan shumë të mafë, me tabor shumë të mafë. Kemë realistë. I ka ndodhur shumë gjera, jo gërdeci, jo kjo, thua, rrug e kombit, jo, janë shumë gjera,
që janë 5 ullë se kanë qenë procese penale. Më kupton? Janë të vrarë në bulevard, është familje implikuar, të pak të nësi pas atyre që fritët. Pra ka shumë, sepse ishte më i dopti në këtë drejtim, e kujtoj atë pushtetin sikur ishte edhe Roxha, që mund bënde gjithçka. Nuk bëndo të gjithçka në një demokraci. Pra problemi është që vjen një moment që ligji të kthehet. E di si është ligji? Është bumerang. Që të kthehet mbrapa. Të vjen prapë këtu. Nuk e kuptojnë dot këtë, se është koncept shumë i vështirë juridik, se si e bën kthesën ligji këtë të bjerë ty. Pra nuk e kuptojnë dot se si vet ligji që ke bërë ti të bie ty, nuk e kuptojnë. Këto dhe unë e kam bërë sa zbatoj. Pra, çështja është që s'kishën, s'kan pas as ekspert juridik, po unë ju kam dalë borgjë, të ju kam thënë. S'kemi shpëtim. Pra, çështja është që zotri, duhet të kuptojmë një gjë. Nuk mund ta lënë ata Shqipërinë që të ngelet qytet oriental. Lodhen kot. Sepse ku e ka forcën? Forcën e ka se ka 97% pro-amerikan. Me 2-3 emisionet të zërit të Amerikës, e rëzuan Saliu në 97. Besoj se je prezent. Ka qenë një, mirë, po një opinion për të tjerët, apo përveç Berishës? Po, kështë më ekspozuari për këto që të thash. Nuk e di se që ka përë si kryeministër. Dhe qartë. Nuk e di se që ka përë si kryeministër. Këta dy të tjerët janë të trëmbur. Ky edhe Meta ka të tregon frikë. Tani të tregon dhe ky frikë. Pra Rama dhe Meta janë të trëmbur. Po Basha? Apo Basha nuk e fusë një fare në këtë? Basha, pse e hynë tani këtë problem, duke se anë blokë meren të gjithë. Nuk janë të sigur. Të falenderoj, avokat, për këtë pjesë parë. Publicitet dhe rikthejme me njëherë për të analizuar edhe votën e Shqipërisë në OKB, si që përmëndi pak më parë, avokat Ngjela. Pas pak.